Mirë, mirë, rikthyer sërish së bashku në studio drejt për së drejti për të vijuar me të tjera informacione dhe zhvillime. Do të ndalemi në këtë çaste tek të tjera detajet të cilat janë zbardhur në dritë sa i përket atentatit në Selit ndaj Zamir Kalemit. Burimet të sigurta kanë bërë me dije për Syri Televizion se grupi hetimor ka arritur të siguroj pamje të kamerave të sigurisë në të dyja vend ngjarjet, të cilat po verifikohen tashmë me holësi. Nga ana tjetër, në skenë është faqur një automjet i dytë i cili dyshohet se ka bërë rolin e vëzhguesit gjatë gjithë kohës dhe gjatë gjithë ditës të objektivit. Pra, Zamir Kalemi dhe po njëta makinë dyshohet të ketë larguar autorët e tentativës së vrasjes nga vendi i ngjarjes ku është djegur makina tip Nissan. Do t'i dhemi njërë në këtë qaste me kolegen Bleona Sari, gazetarja jonë e kronikës, e cila do t'na japë informacione më të detajuara. Bleona, të përshëndes. Të përshëndes edhe unë e Nejda, në fakt po, detajet të reja në fakt kemi arritur të zbardhim sa i përket dhe atentatit me Kalashnikov. Brëmjen e 12 janarit tek nën kalimi i Selitës, ku objektiv ishte 35-vjeçari Zamir Kalemi, i cili fatmirësisht mundi të shpëtoj këti atentati. Nga hetimet, duke qënë se ungrit një grupi posaçëm për zbardhur, le themi, të pak të itinerarin e kësa ngjarje të rëndë, cila në fakt është vimësi, të pak të nga pista ku pohetohet vimësi e vrasjeve dhe atentateve të përshme nisur këtu që nga qershori vitit 2022 pikërisht më datën 11 kur përkon me vrasjen edhe të Aleksandrës Sadikajt, ndërkohë që sa i përket hetimeve dhe detajeve të reja, dyshohet në fakt dhe në skenë dhe një automjet i dytë dhe një person i katërt pra. Më herët kemi pasur të përfshirë të paktën tre autorë, ndërkohë që tashmë ka dalë në dritë dhe një i katërt, është pikërisht personi i cili dyshohet se ka mbajtur nën vëzhgim që mëngjesin e 12 janarit pa objektivin e këti atentati Zamir Kalemin. Në fakt, kjo është faktuar nga ana e grupit e timor, të paktën e kemi pasur mundësin të konfirmojmë në mënyrë konfidenciale pa tjetër nga një prej antarve të grupit e timor, që në momenti që edhe Zamir Kalemi ka deklaruar orën kur ka dal nga banesa, apo edhe në të gjitha vendet që ka përshkruar pra itinerarin, aktivitetin e përditshëm që a i kryente, në fakt është vënërej një tjetër një automjet i cili e ka përndjekur në disa prej këtyre vendeve ku ka qënë pra edhe objektivi pra Zamir Kalemi. Ndërkohë që një automjeti tjetër pra i cili e ka vëzhguar thuaj se gjatë gjithë ditës pra të 12 janarit Zamir Kalemin, dyshohet që është një tjetër automjeti cili ka pritur në bërgjit tre autorët e tjerë në momentin që këta të fundit kanë kryer atentatin dhe kanë shkuar në bërgjit aty ku kanë djegur pra dhe kanë shkrumbuar automjetin tip Nissan me cilën kryen edhe atentatin. Dhe më tej ka qenë pikërisht ky automjet i dytë dhe një person i katërt i cili i ka ndihmuar autorët për t'u larguar nga vendngjarja. Nga hetimet deri tanishme në fakt, nga informacionet që un kam, ka dyshime të forta për një itinerar të cilin policia po e zbardh duke sekuestruar dhe kamera të sigurisë në akse të ndryshme të në dalje dhe në hyrje të kryeqytetit. Pra, por për shkak të hetimeve patjetër nuk mund të bëhen publike, ndërkohë që një tjetër detaj i rëndësishëm patjetër është fakti që në të dyja vendngjarjet, pra edhe te nënkalimi i Selitës, por edhe në burgjit aty ku udhëzohej automjeti i cili kreu atentatin, janë sekuestruar disa kamera sigurie të cilat mund të zbardhin ose të paktën të kenë mundësi edhe pra grupi hetimor që çohin autorët të paktën për të parë nëse mund të identifikohen nga ana e objektivit. Zamir Kalemi në fakt është rimarrë sërish në pyetje në ditët në vijim pasi ka ndodhur ngjarja, pra pas 12 janarit, dhe janë treguar në fakt disa persona të ndryshëm cilët kanë përkuar në disa vende që ka qenë pra ka vizituar dhe ka kryer aktivitetin e përditshëm edhe vet Kalemi, por ky i fundit në fakt ka qenë le të themi i ftohtë nga natyra, le të themi, për shkak edhe nuk ka dashur shumë të bashkëpunojmë me efektivët e policisë, nuk ka dhënë në fakt as detaje dhe as nëse ka ndonjë dyshim, ndonse në fakt Zamir Kalemi është një emër i njohur pikërisht edhe nga vëllai i tij Andrea Kalemi, i cili vetëm pak muaj më parë në fakt u përball me një atentat në një burg të Greqisë. Nga ana tjetër në fakt edhe ka dhe një informacion tjetër i cili në fakt ndihmon grupin e timor, bëhet fjalë për një automjet e Neda i cili ka qëndruar pra një karburanti brenda unazës së madhe pikërisht pra në zonën e Astirit në kryeqytet. Kjo mund të çojë të paktën edhe në identifikimin e targave apo automjetit, ndonse në fakt edhe automjeti i cili kreu, le të themi, përdorën autorët për të kryer këtë atentat, rezultonte i vjedhur që në 2018-ën dhe po ashtu edhe targat rezultojnë të vjedhura, njëri prej tyre në kryeqytet, tjetri në Shkodër. Ndërkohë që edhe sërish
objektivi i këtij atentati të dështuar, pra pikërisht Zamir Kalemi, do të rimerret sërish në pyetje sa herë që të paktën ka pasur detaje nga ana e grupit hetimor. Ai është ripyetur nëse ka ndonjë person të ngjashëm apo mund të njohë dhe të identifikojnë ndonjërin prej tyre, por deri më tani në fakt Zamir Kalemi ka kyçur gojën përpara hetuesve dhe nuk është se i kanë ndihmuar le të themi për të zbardhur këtë ngjarje, pasi në fakt siç kemi raportuar edhe më herët, në fakt këto grupe kanë zgjedhur të bëjnë vetë gjyqësi duke mos ndihmuar grupin hetimor. E qartë. Nga ana tjetër, Bleona, ka informacione konkrete në lidhje me kamerat e sigurisë, të cilat tashmë janë sekuestruar dhe me sa duket janë duke i dhënë një ndihmës të jashtëzakonshme grupit hetimor në këtë rast. A ka patur persona konkret të cilët janë zbuluar nga kamerat e sigurisë apo është ende një informacion i pa zbuluar deri në këtë pikë? Duke qenë se atentati mbrëmjen e 12 janarit e Nida u shënuar rreth orës 23:10 minuta, pra ishte errësirë, patjetër që kjo ndihmon le të themi autorët për të mos u identifikuar, por duke qenë se grupi hetimor ka arritur që të paktën nga një distancë e konsiderueshme të ketë mundësinë të sekuestrojë disa kamera sigurie në të dyja vend ngjarjet, patjetër ato janë verifikuar me hollësi dhe vijojnë të verifikohen duke ju prezantuar dhe duke ja treguar disa prej le të themi disa identitete të ndryshme në të cilat edhe kanë dyshime grupi hetimor. Ja kanë treguar edhe vet objektivit pra të këtij atentati Zamir Kalemit, i cili në fakt siç thash edhe më herët është prerur se nuk ka dieni dhe nuk ka njohur askënd për personave që i është treguar nga ana e policisë. Patjetër që ka informacion të paktën në mënyrë konfidenciale nga ana edhe e burimeve tona që ka disa persona të cilët janë parë në ato kamera sigurie, por pa i verifikuar dhe pa u siguruar që kanë qenë pjesë e atentatit, patjetër ne nuk mund të kemi dot një prononcim të mëtejshëm për emër mbi emër apo edhe detaje të tjera. Por patjetër që ka edhe dyshime të forta edhe në fakt të zbuluar dhe itinerari i mjetit të dytë, pra i cili ka dalë në skenë pikërisht është mëngjesin e sotëm, pra që ka jo vetëm që kanë ndihmuar autorët të largohen nga vendi i ngjarjes, por gjithashtu kanë ndjekur dhe objektivin, pra ka qenë një bashkëpunëtor. Dhe këtu kemi të bëjmë me të paktën 4 autorë, ndërkohë që patjetër itinerari i cili është përshkruar nga autorët po mundohet të verifikohet dhe të zbardhet nga ana e grupit hetimor, i cili ka sekuestruar 10 kamera sigurie, jo vetëm brenda kryeqytetit, sa i përket itinerarit nga banesa e Zamir Kalemit, i cili ishte edhe objektivi i atentatit, deri tek kalimi i selitës ku dhe patën mundësinë autorët që ti qëllojnë pra me breshëri automatiku, ndërkohë që nga ana tjetër, patjetër edhe në akset hyrëse dhe dalëse të kryeqytetit ka pasur një numër të madh kamerash të sekuestruara dhe grupi hetimor po i verifikon një nga një për të parë nëse mund të ketë në dorë ndonjë provë le të themi të paktën një prej autorëve të cilët ka marrë pjesë në këtë atentat të regjistruar mbrëmjen e 12 janarit. Ndërkohë që sërish edhe më herët në fakt ka pasur edhe një tjetër këmbgulje nga ana e grupit hetimor për të kërkuar bashkëpunim nga ana e Kalemeve, le të themi, për shkak se vëllezërit janë të përfshirë, pra Andrea dhe Zamir Kalemi janë emra të njohur, të cilët janë përfshirë në atentate dhe në ngjarje të mëparshme, pra janë emra të njohur për policinë, por këta dy të fundit kanë hetuar dhe kanë hezituar pra në fakt që të bashkëpunojnë me policinë, duke qenë se në fakt i zgjidhin këto çështje me vetgjyqësi, për sa kohë që ne kemi raportuar për disa tentativa, kemi një sag vrasjesh edhe atentatesh përgjatë 2 viteve të fundit, edhe nga policia në fakt ne dash konfirmuar që ngjarja ka të bëjë me disa ngjarje të tjera kriminale, pra të ndodhura që prej 11 qershorit të vitit 2022, pra ditë e cila përkon me vrasjen e Aleksandër Sadikajt, pra ku ju bat atentat me të paktën 150 gram tritol në afërsi të Tegut, dhe më tej 6 muaj më vonë raportuam së bashku edhe për vrasjen e të mund papës një biznesmen sarandiot, i cili u ekzekutua pikërisht në zonën ku regjistrua dhe atentati i fundit ndaj Kalemave. Pra ka një sag të hapur, le të themi, vrasjesh dhe atentatesh mes dy ngjarjeve, pra asaj të papajt edhe Aleksandër Sadika, që në fakt duket se po vijojnë të bëjnë vetgjyqësi duke mos ndihmuar dhe grupin hetimor për të zbardhur ngjarjen. Shumë e qartë. Mirë, falenderoj shumë Bleona për gjitha këto informacione. Nëse do të kemi zhvillime të tjera, do të rilidhemi sërish së bashku. Patjetër, shpa, faleminderit ju.